Bëj një institucion, për shumë bashkia. Një nga agjencitë e bashkisë, që janë disa. Sepse dikur... Le ta quajmë autoriteti lokal. Autoriteti lokal. E disa që më ka bërë përshtyrje, doja të pyesja. Ka qenë një makinë, nuk e di nëse është për... për dezinsektizimin apo jo, po ka qenë një makinë e cila dikur dilte në darkë në Tiranë, edhe kalonte dhe sprutonte, domethënë të gjitha ambientet rreth rrotull. Dhe në fakt më bënte përshtypje kjo dhe thoja për çfarë është, dhe kisha kam përshtypjen që ajo ka qenë për dezinsektizim apo jo. Tani nuk e kam parë më në darkë se prapë në orën ditën natës po flas. Dhe nuk e kam parë më. Domethënë, kjo është ajo metoda dezinsektizimit? Është njëra prej metodave. Okay. Por ai ambienti që ju flisni, nëse të përket vetëm ty, është përgjësia jote. Nëse të përket ty dhe banorëve, është përgjësia e komunitetit. Domethënë duhet dalë ke pema. Shiko, edhe mushkonja, vatrën e vetë, si që thash, edhe njëherë... E ka me zë ujë, të ujë dhe ujrat e ndenjura. Nëse ti ke ujrat e ndenjura aty, e ke zgjidhur problemi shumë më shpejt se sa të presësh dezinsektimin e pemëve. Pra, gomat me ujë, pjatat e luleve, gropa me ujë të ndenjur, çdo lloj gjëje që mban ujë të ndenjur është burimi më klasik, si, ndërsa pemët mund të sprucohen vetëm për të prishur atë zinxhirin e kopulimit ose të çiftimit të mushkonjave, pasi mushkonjat meshkuj ushqejnë me limfën e bimve. Vetëm mushkonjat femra janë ato që pickojnë. Pra tani ta ndajmë që kush të pickon është mushkonj femër. Okej. Po jo, nuk e kam tani unë duaj që të ndalim pa këtu. E zëmë se jam në shtëpi, ose jam në restorant, dhe marë atë rutinën e kafes, mere kafe, në thonë edhe digje. Kjo funksionon apo jo? Ne nuk kemi tek metodat, po themi populore, pasi shumë për e këtyre dështajnë, janë mita. Janë mita. Po këto burzulyshe që vendosen? Jo them, mund të funksionoj disi, jo them si funksionon mushkonja. Mushkonja nuk funksionon me orientim me dritën, funksionon vetëm duke ndjekur nxehtësinë e trupit të njeriu dhe dioksidin e karbonit që lëshon lëkura, ose gazrat e ndryshëm që lëshon lëkura e njeriu. Pra jo, e tillë orientohet, e keni gjithë parasysh atë sjelljen tonë kur kemi mushkonja në dhomë, që mbulohemi kokë e këmbë dhe ajo prapë e gjen vendin dhe... Pra ka këtë lloj orientimi, me anë të gazrave dhe nxehtësisë trupit.